për gabimi të hyet të përçar për ball dy blloqeve që për më tepër janë në bashkëpunim me njëri tjetrin. Po kush është alternativa pra se përçar? Po kush është alternativa? Të bashkuar kush? Se të përçar, këta janë partitë politike. Jo, nuk isha një replikë me ju. Po nuk po thonë se për replikë, më po ta bëj, asus po ta bëj për replikë. Po që ta kuptoj dhe unë, si qofë si teleshikus, në stia. Në qofë se nuk e kupton ti, ndoshta e kupton teleshikusit, nuk besoj që është problemi madhë. Dhe atëherë në historin e përmbysjeve të mëdha. Ore, kush është alternativa, pra? Po, zotria, ka mundësi mos më bësh zhurmë këtu, da? Qa zhurmë? Po, s'po bësh zhurmë, po të pysë. Kush është alternativa? Zhurmë po e bëti ti se po flet kot. Ke dy orë që po dëgjojmë po flet kot. Kush është alternativa mos zotri? Po më thua nuk është me këtë se s'po të kuptoj unë. Dhe më besoj që unë jam aq i aftë të kuptoj se çfarë thua. Jam më i aftë se ty me të kuptoj se çfarë thua. Besoj se ti nuk je i qartë në atë që po thua. Dhe unë dua të ta nxjerr se çfarë do të thuash që e mban ti të fshehur. Tani më thuaj cilë është alternativa, po them, për të marrë vesh opinioni publik, edhe unë të bëj. Të zotrin të lutem, bëri fjallën në rrugë. Po ima, unë të lejoj ty të bësh pralla tani në emision, dhe të gjërë ty tani dy orë. Gjova Silvinjën, po të gjërë dhe ty tani. Se në gjandë i qikë me Silvinjën, e shkoni të dy bashkë, për shofin deshin. Unë po them tani, më tregoj tani, po jo më se, si tani. Më thotë ti s'kupton, më kupton publiku, unë që kam një rëndë, mi fjerë. A i s'dit qarohet. Unë po i them nuk ditë si arosh, më zotri, kush është alternativa? Bashkohet me këmë, me bashkën me Alibeaj. Këtë më thuaj ti, këto janë partit, bashkë, Alibeaj, Shejaj, Lapaj, Qorri. Më thuaj, kush do bëjmë bashkë, shë po më tregon të mi? Po shqetësoj shkotë se nuk kam partim, më burë. Po ore, do të bëjmë partim, më burë, kush është alternativa? Më thuaj, kush është alternativa, këtë do të nuk kupton. Po këto pra janë partit, së kuptonëm. Jo me jo se ky flet për tjera të thotë Zorra Qorre. Po pra Zorra Qorre ka qenë. Zorra Qorre e të gjithave, 21 janarit, Zorra Qorre e detit, Zorra Qorre ku ka qenë ministër transporti rrugës kombit, Zorra Qorre ka qenë për çdo dëm që i kanë bërë këtij vendit. Zorra Qorre ka qenë. Dhe vazhdon të jetë. Se nuk e dim akoma në bashkohet. Me çim kumbe, me mua bën debati. Me mua do të bësh debati. Nuk bën dot debat me mua ose tri. Për bashën. Se nuk mallëngjem unë as te Basha, as te Rama, as te Berisha, as te Meta. Zotëri, mos më mallëngje fare, thjesht mua mos më bëj zhurmë, nuk flas dot, nuk diskutoj dot me këtë nivel, më kupton? Po pse sa niveli do ti? Biblioteke, se më kam libra mrapa te. Çfarë niveli? Se s'po çe niveli? Unë dua thjesht të më lësh të mbaroj fjalën, mos më bëj. Jo, po mirë, okay, thuaj më let marrë prallën. Prallën ta le unë, vazhdo. U çike trapi më atë o zotëri dash në stadia se emrin, a kupton? Ja shive aty shive të titrat. Ju lutem, ta ruaj se shive të titrat se mëson. E mëson shive të titrat se mëson. Ju lutem ta ruaj mjetik. Po. Të lutem, të sot. I ndërhyn tjetrin retorik tash i palidhje. Nuk dua më debatoj me ty, nuk dua të flas me ty. Jo, un po kam bezdit dëgjoj budalliqe, nuk e toleroj. Ta lëm, anë të lutem. Ta dëgjojmë. Po. Po të gjithë atë vesh, po nuk do të dëgjosh budalliqe. E, Arber. Ideja është që përmbysjet e mëdha nuk mund të bëhen nga një forcë vetme. Nuk ka ndodhur askund. Pati një përmbysje të madhe në Greqi, por Siriza për të marrë pushtetin, ju desh të bashkëpunonte me ekstremin tjetër, me ekstremin e djathtë. Pati një përmbysje të madhe në Kosovë, por Albin Kurti derisa erdhi në pushtet, ju desh të bashkëpunonte. Do pis fiqet ta përmbysë. Thuaj me të gjitha forcat politike në Kosovë. Do me thonë, në Shqipëri, për të përmbysur të plasë korruptuar politike, dhe ato forcat që kanë qëndrimet njërita dhe aspiratat... Bashko me ata që e kanë qëndë korruptuar. Në rrasë se nuk bashkohen, dashur ose patashur, në shërbejnë sistemit. Kjo është një llogari shumë e thjeshtë. Kaq. Po,